Në Shqiprin post-komuniste, shpopullimi dhe braktisja e zonave të tëra shkëthyrë në një fenomen thuese normal. Varfëria, papunësia, mungesa infrastrukturës, pamunësia për të mbijetuar më së shumti në zonat e thella, i ka zbrazur këto territore duke i kthyer në qendra thuese fantazm. Mes tyre diku në veri të Shqipërisë, është edhe Kurbneshi, qyteti dikushëm që sot merr frymë mes një grushti të mbetur banorësh. Janë vetëm 35 kilometra për të përshkuar nga Rrësheni për në Kurbnesh, por që duket sikur nuk do të mbaren kurrë mes një rrugë të mbytur nga gropat e të zhuritur nga pluhuri. I vendosur në një lugin të jeshilt mes malesh, Kurbneshi shfaqet i heshtur me skeletin e ish fabrikës të përpunimit të bakrit që qëndron në krye si lapidari një kohë të shkuar. I një kohë me vështirësi të panumërta, ku mes minatorve, familjeve të tyre të internuarve, banorve të thjesht, të punësuarve në shkolla, arkive e spital, bëheshin gjithë e gjithë rreth 5.000 banor. Mes shpirtrave të minatorve të vdekur nga silikoza e minierave, e nën tokës së pasur jo vetëm me bakër, por edhe me flori, Kurbneshi mban sot mbi shpinë vetëm disa dhjetra banor, të cilët e kanë patur të pamundur të largohen që këtu. Mes palatave ngjyriri, shtëpive të gurta, e asaj që dikur konsideroi shëtitoria e qytetit, gjithçka duket e trisht. Është ngjyrosur pjesë e një peizazhi të vjetër e të harruar diku larg, shumë larg që këtu. Sa vet keni mbetur te pallati juaj? Vetëm një familjar. Unë bën në një familje, do me thënë vetëm një pallat. Banesat e braktisura pasojnë njëra tjetrën, dyqanet e lidhur me zinxhire dryn të rënd, dikutej ish ndërtesa e shërbimeve komunale, rroba qepsit, këpucarit, hotelit për jabanxhinjt e klubit të punëtorve, ku dikur organizoheshin si shtregojnë edhe mbrëmje vallëzimi. Sot, gjithçka është e pajet, e mbytur në kujtimet e së shkuarës që ka lënë pas mure të ftohtë, e tek tuk do një parull të diktaturës komuniste. U shem kret veni, toka u prishën e palatet u shkatruan, njerëzit hajkën e në skaza liri këtu vesh pe Zotin, e halat a qemë pëllët, në ato biti i prejen, e në rrimve numëra, shif Zotin tërmën, vesh në pa gjoftë kjo së zisha me thënë. Në Kurbnesh dikur qëndronin kërkuesit austriak, ata rus e specialistët gjerman. Familjet e internuara të Kadrias Biut, Koça Theodosit, Bardhyl Belishovës e shumë e shumë të tjerëve jetuan këtu. Ndërsa sot në qytetin e braktisur, të huajt e vetëm jemi ne. Mbyllja e fabrikës e minierave, por mbi të gjitha mungesa e vëmendjes shtetërore, e tkurri Kurbneshin deri në frymarrjet e fundit. Mes banorve që u larguan masivisht për një të ardhme më të mirë, e atyre që mbetën mes vështirësive të jetës, këtu, në këtë zonë të bekuar nga natyra, por të nënçmuar nga politika. Rënojat e mpleksura me ndërtesat e mykura nga koha, ngren krye mes rrugicave të qytetit. Ish pallati i kulturës, mensa e punëtorve, shkolla e mesme, lavanderia e diku në krye, ish spitali trekatësh, ku punonin dhjetra e dhjetra mjekë e infermierë. Ky është spitali, ka qënë spitali. Këtu tash mi jetoni vetëm ju? Vetëm une. Si ju duket Kurbneshi në krahasim atë që ka qënë më përpara? Me gjallërinë, me njerëzit që ka patur, tash më si është ndruar ky qytet? Tash se kanë hetë njerëzit, s'ka më, ka marau. I vafnohë gretë. Si i kanë njerëzit nga Kurbneshi? Fikën që s'ponë punë. Po, punë shëmë po këto. Mi për krahë, jësë i bitë 30.000 lek. Në Kurbnesh, dhimbja e zbrastia shkrien me mikpritjen e krenarin e banorve të mbetur. Po, qytet e qujtë do. Qytet, ne pa njërës qytet, qytet i Kurbnesh. Qytet me kaq pak banor? Po.
Qa shtu të qa ti thush? Qiter. Ku s'ka njerëz, kuptoj s'ka dhe jetë. Lumi Urak, shpellat e shumta, malet e lartë, burimi kurativi, kroj të bardh, pyjet e mineralet përbëjnë së bashku kurorën e Kurbneshit dhe gjithë komunës Elit. Gjithçka e fshehur pas një rrugë masakruese, që lidh rrëshenin jo vetëm me Kurbneshin, por edhe me Lurën. Kurbneshi është ndoshta simboli i 10 qendrave, të cilave nuk u është dhënë kurrë asnjë mundësi, asnjë investim serioz, asnjë projekt shtetëror, asnjë vëmendje për të shpluhur pasuritë e vërteta të kësaj zone, për t'i dhënë qoftë edhe një shans banorëve të mbetur. Ky është Kurbneshi, qyteti fantazm ku jeta ka ngrirë.